njerëz të kanë votu, edhe dije që prej votave diçka fiton. Shumë faleminderit njerëzve, shumë faleminderit dhe ju. Sonte e kini të drejtë ekskluzive me qu drejt për drejt në nominim cilin do prej banorve. E përfshi me dhe Lola. Të gjithë. Duke e përfshi edhe Lolën. Wow! Ikse Lola në zemë Njëjtën koti ki fitu imunitet për këtë javë. Me mua e gatë, unë. Shkrepe dhe. Qënko? Sa banor duhet me shuva, lo? Një. Një nëzirë në imunitet, një nëzirë në minime vlati nga minja jote. Që të me nëzirë një në minime. Po, veç e ketë drejten me i përfshit të gjithë. Përveç vetës, kënë të dushti, mu më shmequ drejt për drejt në nominim. Me njëherë në televotim. Regulov mikrofonin, Fatmir, fillimisht. Po argumentoj pak ma për para, para se me nxjerr, se është përgjësi e madhe dhe mendoj që dhe ato që më kanë votu e presin një sqerim. Për vetë me në arsyje që ka luftu ma shumë për tjerë se sa për vetën e vetë, këta po të regon gjdo moment, po të regon edhe në prime, po të regon edhe gjatë ditës që po jetoj më bashkë në shpi, do nxjerr Klean. Klean? Po. Lea, ngritu në kondë. Si vjetë. Lea, je drejt për drejt në nominim. Për të gjithë banorve, përveç do të të hek tash Fatmirin, edhe Lola cila ka imunitet të cilin nuk do shtim ja hu. Kondë e qënë drejt për drejt në... Kondë e shpëton nga nominimi. Kenin. Kenin. Ken. Qohen me? Jo, nuk qohesh. Kom e qënë drejt për drejt në nominim. Qapen. Klevis qapjen. Qohen kom, Klevis. Klevis, kom e shpëton. Qela. Qela, kom e dërgon drejt për drejt në nominim. Mosu qo. Ok. Albios. Albiosin e dërgon në nominim. Bashk me Enon. Qohuni bashk. Eno dhe Albios. Ko në shpëtoni? Jason. Mirru një vesh bashk. Jo, jo. Kujtë e mbreti. Kujtë e mbreti. Në të parën. Qelë në shpëtoj? Jo, po qelë është. Vlorën. Vlorën. Apo pajtoj të dytë, kënë? Po, Vlorën, Vlorën. Vlora. Ka me shonë drejt për drejt në nominim. Mes mirë të gjithë, një minutë më. Mirë. Mira, qonë kom? Qka? Qonë kom? Kish nominim a? Je nominume, po. Ka me shpëton. Aha, okej, kush është tjetër? Kam bet vetëm Gjesi. Vetëm Gjesi. Okej. Atër ju jini në nominim të drejt për drejt. Pra, mira, mosoll, të lutam. Mosoll, qonë. Në këtë moment, hapet, zyrtarisht, televotimi për të nominuarit e javës. Në këtë televotim shkon direkt. Klevis Qapja, Kleja, Kleja.